Unë i pata thonë që unë po kom qef me shku në Kosovë me liftu, nuk që kem mi veshët atishtë uniformen. Po tha ti sto vjeti ki, unë i thash 17, ti zbonë. Pra mi që sonde do t'je me një djalë tjetër shqiptar, me të vërtet është një djalë i manitëshëm, ka një zhjurë shqipe shumë të pastër, ka mëse 100 vjetë në Turqi, ka një histori, ka një ngjarje, ka në disa mbresa që të gjithë do ngele me gojë hapur. Aleks, Aleksi, përshëndetje, të gjithë dhe përshëndetje. Pra kur themi gjuha shqipe, gjuha është kryesorja. Dua t'ju prezantoj më librin e parë të gjuhës shqipe, i shkruar nga Nejm Frashëri. Dua t'ju prezantoj me abetaren e parë të shkruajtur në vitin 1878 nga Sami Frashëri. Dhe këto incizime do t'jenë në pasim. Po tani, dua direkt të lidhem me vëllain tonë shqiptar, që do lidhet nga Ajdëni i Izmirit, ai quhet Serkan Aktash, dhe me të vërtet jam mëse e bindur që të gjithë do të shashtiseni. Po shpërndajnë linkun, shpejt, sa më shumë të në ndjekin. Shpërndajnë, ju në Amerikë, në Gjermani, kudo, dhe po thirë Serkanin. Ti njo me Serkan Aktashin. Pra, çdo ditë dua t'ju prezantoj me shqiptar. Çdo ditë e më tepër dua t'ju prezantoj me shqiptar. Sa më shumë rënje, sa më shumë gjuha shqipe, sa më shumë identiteti. Welcome, Oktay Dikova, hello there. Po të kërkosh ka shumë. Po të rjesh në duar kryq nuk ka asgjë. Po mundohet të vi Serkanin nga Messengeri. Po, nuk e di. Simon. Taksirati. Po Simon nuk e din. Po sonte po të presin gjithë të. Po, përse nuk po të shikoj Serkan, rregulloje pak kamerën ku je se mbas e lidhemi çatë. Po, mrekulli, shumë bukur. Shumë bukur. U rregullu. U rregullu. Po dëgjoni edhe po shikoni. Po dëgjojmë dhe po të shikojmë, mirë se erdhe. Shëqër zotit, shëqër alhamdulillah, u gëzova shumë me zemër, me mendje, e me trup, dhe peknoj një kongë. O, oh, sa i vogel ke shoj nas, e o, oh, sa shpejturita, o, oh, fa man, aman, ka zbiru që keja i non, peshku me luftue, o, oh, fa man, aman. Bravo, mërë Serkan, mi mrava, mirë se erdhe. Mirë se ju gjetë, se i najnë mirë, apo lomi. Faleminderit shumë mirë, po ti si e? Faleminderit edhe më falni se pas 15 minuta mujta më lidh në Facebook, se normalisht nuk e përdore Facebookin, as Twitterin, as Instagramin. Po, se nga ana e punës që ke, nuk i përdin. Serkan, ti e ke emrin Serkan Zabeli? Po, emri edhe bi emri turqisht, Serkan Aktash. Po? Po, gjysha tona kur kanë arë pej Kosovës, në atë kohë, one që e di historikisht 1927, nga Abdevu, do me thonë Kosova, pjesa jonë, kam vendosë do venë tjetëra, pas tajnë, vendosje e fundit, do me thonë Ajdin, është qyteti, emrit, po e kemi fshatin, jeni këj, i bjen Shqip, fshati e ri. Po, prej ka kini arë Serkan? Edhe ti ki qenë atje, e ki po, fshati jonë, 75% e kemi banorët Shqiptar, original 100%. Krejt Shqiptar? Edhe ti e flasë. Po, Serkan, juve si e kini pasë mbi emrin Kosovë? E, Konjos. Konjos, po Zabeli, nga vjen Zabeli? Zabeli, ullët, është fshati i Drenasit, s'kejt ato të sratës të shku Drenas, pe atu i në Prekas. Po? Edhe, pse fshati ullët, o konë një tjetër Zabel, kur ka në orën ka nishi, atje kanë vendosë, nga të fshati i Zabelit, a i fshati Zabeli o konë nartë, edhe këto kanë vendosë ma poshtë, ka thonë Zabeli ullë, e poshtë me. Po,
Sa familie kishin arë prej fisit tuj? Bashk me sa babë... familie, pa. One prej babës tem, pa. Që e këmësu qëtë historien afërsisht, afërsisht 20 familie kanë ardhë. 20 familie, po? Kishat kanë vetuos. Po normalisht, të ardhë prej Kosovës, do veta jenardë, do njerëz jenardë me ani, do njerëz jenardë me kualë, me qirena, dhe do të jetë bile kanë ardhë. Po kanë vendus, shteti, ose qeveria ja ka tregu qitu. Shatin ton, edhe ti ekipa, ki qenë atje, shati jon, o konë shati i Romakëve. Po. 1924, kër e ka bu marveshjen, Turqia me Greqin, ka thonë që Turqia, ti kemi më dërgu muslimat për i Greqis, e Greqia ka thonë, pastaj ti kemi më dërgu Romat për Anadolet pra, në Greqin. Rumët, pra Greqet. Që kjo trekti e njerëzve, do më thonë ashtë e fjole ka përë, po, o bo, edhe ata shpijat që i kanë shpravës, i kanë lunë që ashtu, me kontrol, shteti, shqiptarët, boshnjakët, edhe turqeri që i kanë arpe i Balkanit, atje i ka vendosë. Po, sa familje, sa hane, pra, sa shpija kinin katon, shpija, sa familje shqiptare janë katonin të ujë? Momentalisht, min gjenë njo me njo, e bjenë nimi. Sa janë shqiptar, familje shqiptare, shpija shqiptare? 400 i ka. Po, pe atë kohës, me, ka do i kam punu me pisi, me gjoja. Po. Po, do, s'kam mujtë më punu, me bujësi, edhe kanë shku në për qytetat. Për shembul e ka posë më afer qytetin Ajdin, por është qendra, edhe qyteti Izmir, Stambol, Ankara, ju të shkirë. Po, Serkan, baba jotë nuk ka shku në iherë në Kosovë, po ti ke shku. Po para se dalim ke rruga për Kosovë, du të më të regosh pak për babgjyshin e madh atje në arë, kur ka qenë të pnu në arë. Qa ka jetu, si ka qenë ajo histori? Okej. Okay. Emri babgjyshit, Gani Zabeli, o konë, a e kur ka arë pe Kosovës, ishkon jetim me vlazni. Edhe një motër, dy motra i kam jetë në Kosovë. Njoni, po ka shku, ishë martu para një mujë që pedihun e nashtë e jam gabim, para një mu ishë martu ku të fshati i fësh Kosovës mira di e për me. Pa? Edhe, babgjyshi jonë, kur kanë ardhur, kanë vendosën në Turqinë, fshatë, po kanë posë fuqi ekonomike. Ata s'kanë mujtë më këthy, ose s'kanë mujtë me vizitu në Kosovën atë dhejpën. Po, babalar tonë, pëse s'kanë shku, do jë mënu të kanë thonë që ti martojë fëmit mas pari, e pas ta i shkojme vizitojme atë dhejën, po ka dale, i në largu. Jo fizikisht i në largu, me mendje i në largu, e me me zemër. Une, që pe di që të historien, baba i babgjyshit, do me thonë stregjyshti, rahmet i pas shpirti, amin. Mehmet Konjusa, u konë të jetu në Zabelin nët, i shkonë të i mimu Azem Galicës. Jo kështë të liftu, po logistikë. Po. Une që jam njipi gani Zabelit, pëse Zabelit në thëmë, pëse i në orë për Zabelit, pa të shumë në karë për Zabelit, une gjatë luftës, 98 edhe 99, u bona marak për
kombi shqiptar edhe për radion, se i shikshën në për televizor të hek Kosovart, se na jene një popull. Edhe u mërzit e shumë, pion konë në klasë e fundit, shkollës e mesme, e kom dëgju një komitet që është në Stambol. Halo se arve atë emrin, zotri Nevruzi në ashtë në ndëgjon, ose në shikon, ose një tjetër person ja kalzon, ja tregon që une ja kom përmen atë emrin, une i pata thonë që une po kom qef me shku në Kosovë, me liftu, nuk që kem me veshët ateshët uniformen. Po, tha, ti sto vjetë i ki, unë i thash 17, ti zbon shqiptarve, ose Kosovës, u qekjes, i duve jo njerës, pushk, armë, edhe parë, mi po shkijet. Atire kanë thonë, ti duhet me dalë pe i punës, që atë tjetër punë, gjoje. Hajt nese, i pa ta të bu do fare, e mora pasaportin, shkova të stacion autobusave dhe mora biletën për Stambol, për Stambolit e mora biletën për Shkup. Pe Shkupit shkova të kufinin Kosovës, të jetë se kalova Kosovën, kufinin. Atu edhe mora një taksi, e thash taksisis, unë herën e parë po vinë Kosovë, nuk e di ku i kam kushtri. Veç, po dhe jam, i falenderoj edhe i përshëndesi o gjester dhe fëmijet e tuna kur mama dhe pasta i kumësu që këtë kushirio nëjse unë i thash mirë mama atë të dungë që në mirë mama unë i erdha nga Turqia ajo të femrë pse pse ka orën unë i erdha për Turqies me po Shaqir Breznicën. Shaqir Breznica ish njipi babgjyshit të, do me thonë nga një zabirit. Nëse ajo tha, si e kim su kitë emër, i thash e kom agjen në Belgjik, faretin zabiri, ajo më ka të regu për Shaqirve. Atjere tha, mirë se kja arë në shatin tonë, unë e jam vajzë e Shaqir Breznicës. Ata tjera njipat. Nëjse e mshet dyqanin, kena shku të jetë në shpirë, apo kumak, edhe pinim mas pare ajo, ta e kemi një misafir nga Turqia. Kus është e njipi nga një zabilit? Ajde, mirë se kënar kretë ju në qëmë kom, gati kretë shati, një narë më më parë. Kus jo kjo, kus jo kjo, kus jo kjo, të por shqip. Ti, jenë e parë që ku vjenë në Kosovë, edhe asë babas ka orë bile, edhe babgjyshë jëtë hejtë s'ka orë, e ti qështë ki guzot më orë? Bile, ta që situatë është katastrofë, qështë ki mujtë me halë? Në tëjtë me autobus, qështë ki të gohë pej kushatës e erdhe në Stambol, pe Stambolit, ka Bulgaria, Macedonia, e erdhe me taksi qëtu. Në mujë e gjyshë, kam nejtë qatë shvi, zdoj që më këthi, po ekonomikisht o do kje më këthi. I falenderoj shumë Shaqir Breznicës, Ramadan Breznicës Zjafiks, e Lusja vetë, Rabia Breznicës e fëmijët e tonë, me gjiti, edhe e ka një djallë, Belgjik, Habib Breznicës, Floria Breznicës, Suedi, edhe tjera, ble krejtë. Të lutem, mundohë sa më shumë kur flasim, të rish pa lëvizje. E di se ke emocione, por kur lëviz hikën edhe zëri ban... Qysh rin kjo antari që kjes? Kuj ke marat liber, Serkan? Këtë libre ma ka dërgu një kushëri pej Stambolit, lukte u qekjes në zonë, edhe ka qenë e njështë e jemë, do me thunë aji është ujetun në Belgjik, është martun me qikën e Adjes tënë, Adem Hasani,
edhe i përshëndesi pektuit, Adem Hasani, ka qenë u qeket, edhe plus, mos t'i haroj, në ambasat në Ankara, jonë punëtor të kolonel Gjim Osmani, Bilerin Dajako, Biler në ka vizitu në fshat. Edhe tonë punëtor të ambasatës në Ankara, i përshëndesi, edhe më falni shumë po falni dhivë, jo, jo. Du mi dërgu e gjevit të mire për shemë dhe kom një shok halos se kom po në Prishtin. Aj, për shëndet e Vrankaja. Fala ton kushërive që i kanë qepën në botë në Amerikë dhe në Gjermanie, Laudim Gorqi, edhe Vili Vilio, halos se kom po në të tovë është shoti vic, të janë do e shokte që kanë orë të du pej Shkupit, pe Drenicet, Drenicet, që mos te harojmë atë tare që ka këndohë. Nona jem, ta, na, mas, ma për pare, kanë pas shumë lisa kumës. Kumëll. Po, pem të kumëllave. Po, tash, a jonë thoa, që ka jonë bu, nuk e di, s'ka më. Unë i thashë, e kom një shok, është të studiu të bu master, universitet, është prej fshatit Drenicës, fshatit Qerezit. Edhe emre e ka Amir, une e thirë në telefon, i thash, Amir, nëna jem po ka marak për kumëll, a ka mundësi me ma birë një kujdan e kumëllës e me mjëllë këtu, mi jam maru qefin e nënës të. A i tha, po mare, se jo, edhe kur ka shku për pushim në Drenis, për basjes, e kinë zirë me roj, edhe do ja ka prej, për mi ja ka prej, e ka shti një kjes, e ka shti në kofer, ma ka pru në tërshi, edhe ato e ka në mirë një kofe, unë zinë, qëqër, ka pleta dhe do të rritet ma shumë. Edhe ti bile atë fidanin e ki pa po. E kam pa, kur kam qëllë, pa. Pra mi që, si që shikoni, jo më këtë, më jo më këtë ju them se me të vërtet shqiptarët e Turqis janë patriot edhe kemi shumë edhe shumë për të marrë dhe për të mësu nga Turqia. Janë një shembul, por ajo që është një shembul edhe më i madhë pa tjetër janë familjet, sepse nga familjet rëshëgohet gjithë shka. Serkani po mundohet të përblet të gjitha të shkurtëra se thotë mos të zgjasim shumë se mërzite në shoqëria, po e di që nuk mërzitni dhe po keni shumë dëshirë që të dëgjoni më tepër Serkanin, edhe Serkanin spëlojmë që të iki. Megjithse u bë një lidhje e vështirë edhe nga Messengeri kemi pak edhe problem me pamjen me zërin, por nuk është problem. Babai Serkanit thot gjithmonë një fjalë. Kur e pyes: "Baba, a ke shku në Kosovë?" "Jo, nuk kam shku për Zotin." "Po a don më shku?" "Po du më shku." "Po pse donaj më shku?" "Edhe ku don më shku?" Babai Serkani thot që du të shkoj filan vend dhe të lëtë vdes, ti mbyll sytë dhe ti nga kjo botë se boll kam jetu. Po ku do të shkoj babai Serkanit? Let na thoj Serkani vet. Baba jam gjithë ka posë me pa shtëpien edhe vorin e Adem Jesharit. Ata 54 persona që kam vdek gjatë luftës kundra shkive që e kanë liru në Kosovën. Rahmet i posë shpirti të gjithve që atë uem dhe me pa. Qa të do me pa? Kur do të aqojsh babi në Kosovë? Wallah, aj kur ka, që do me thonë kur ka mundësia, na e dërgojnë, po aj do të me bo një levizje. Aj do të me thonë që unë e përmarë pasaportin që, po du me shku, na e aplem bletën. E t'ja marë është ti pasaportin me zorë të aqojsh, Serkan? Wallah, mire ki, mire ki. Serkan, ashtu, ashtu si kudo në Turqi dhe në çdo fshat, veçanërisht në fshatrat, gjuha shqipe mbahet më tepër, por në fshatin e Serkanit gjuha shqipe mbahet jashtëmase, por në Ajdën, pra se Serkani është nga Jenikëj dhe Jenikëj është një fshat që banohet masivisht nga shqiptarët dhe flitet veç si gjuha shqipe shumë më mirë se sa gjuha turke, megjithëse kanë 100 vjet në këtë fshat, por kemi edhe fshatrat e tjerë rreth e rreth që banohen nga shqiptarë dhe nga shqiptarët e çamërisë. Serkani është jo vetëm një patriot, jo vetëm një djalë shqiptar, jo vetëm një shqiptar që flet shqipen,
por është një shqiptar që studion, kërkon, edhe studion edhe çështjen e shqiptarëve të Maqedonisë, çështjen e shqiptarëve të Çamërisë, gjithçka kanë jetuar dhe le të marrim disa të dhëna nga Serkani për këto. Serkan na flit pak për për fshatin, pra sa fshatra rreth fshatit tuaj janë ku banohen shqiptarët dhe si e përshkruan çështjen e çamëve që kemi shumë çamë shqiptarë të Çamërisë në Turqi. Shqiptarët e Çamërisë në Turqi nuk e kanë atë fuqinë, domethënë për patriotizëm, për shqiptari, pse ata janë shkjep ma shumë, më falë se tash ble, nashtë më ka po atë mesajin, ne shok e kom nga Prishtina bile, haqe ragi bile, po më thirë. Më folë me të folë, meren, hapi telefonin. Alo, mirë mëno, ma. O, aleikum, selam, haqe. Se jene? Om kënë zonë intervist live. E që në kanal është? Jo, në kanal Facebook. Po, edhe tash momentalisht po të gjojnë për e ka mos botës. A i duhe një me, një shumë ka sojnë që për ju hamër që me shqiptarën e përshqia që. Po, qëre, zonja mi mozaj lezi, ty po të falenderam. Përshëndetje. A që ragive nga Prishtina. Përshëndetje, shumë dhe... Këtaj po të përshëndetje. Këtë ashtë po. Faleminderit. Ok, pas taj ma vonë, falem, farë të flasëm. Ok, tungë, natën e mirë. Pra, shqiptarët çam, kudo në Turqi, në vëndet të ndryshme, në zonat të ndryshme, por sidomos në zonën e Adanas, në zonën e Izmirit, në Stambol, kemi shumë shqiptarët të Çamëris. Ato edhe fshatrat të tërë, si që është Gylbaçja, pra që është vetëm me 3.000 familje shqiptare. Dhe ato akoma e mbajnë gjuhën shqipe të gjithë, dhe janë shqiptarët... para 90-s, pra në 46-ën, sidomos që kanë kalu masakrimet të mëdha ndaj çamëve, ndaj nga grekët. Ajo është toka jonë shqiptare. Duhet të punoj më tepër pak me çamët, të jem pak më të lidhur, pa bo dallim krahine, sepse Çamëria është e drejta jonë. Çamërin e kanë kemë në zemër. Greqia ka masakru atje krejt shqiptarët, se kanë lonë më jetu, le me folë, më jetu bile si kanë lohen njëpës. Qitë masakrimin e kanë bo shumë i madhë, edhe nuk e pranojnë. Hala one që bedi ligjore, janë luft me qëpni. Po, akoma, me gjithë është bo pashë, akoma ato... Qa që dretë një qeverisë kom po. Edhe këto bile me tërshim mundohet mundze problema në mjetë djetë e ege. Në që përshojmë shqiptarët e Çamërisë, për shembull, unë jetoj në Izmir, qytet Izmir, qendër, është një shoqatë e shqiptarët e Çamërisë, atje Hüseyin Bajro, emri Hüseyin Bajro kryetari, kom njoft një herë, mas shumëti i nimon për gjuhë, ka dhonë për mësim, për Qpaj Shqipe, zotri Shqet Bala. Po, edhe Sokal Brahaj. Sokal Brahaj e kemi shumë në gësht, takohem shumë, kemi bisit. Edhe i falendoj pej zotri deputet për Fasajitit, a i mbledh e ndihmojnë për shqiptarët e Turqis. Edhe i përndëroj Gjamil Bytyqit që është kryetari i Shoqatë Kulturore të Kosovës në Stambol, Bajram Pasha, ju e dini ma mirë atje. Po, edhe përfaqësuesi diasporës në Turqi, pra të qendrës kulturore të Kosovës në Stambol. Sigurisht. Ata, do me thonë, shqiptarët e Çamërisë që e kanë shërbatën, kanë, do me thonë, tobime, festime, mësime, po, na pak ma largjemi, do me thonë, Izmiri i ka 4 milion e gjysë banorë.
Na e kemi shoqaten Burgja, zotri Ibrahim Shengjës, është momentalisht kryetari i komunës e Burgja, edhe e kemi kryetar, ai në ndihmon, edhe i përshëndesi zotri Ilhami, Baci Ilham, ai në marën qajt edhe kafet, Përshëndetje edhe nga unë, se janë shumë mikpritës, i kam takuar në Izmir dhe me të vërtet janë patriota. Po, na e marë, por une kisha pas që me po këtë patriotizmin ma fuqis. Shme thonë, të jenë më të lidhë, të kenë më tepër kryengritje, më tepër të ngrenë zonin, pra të jenë të bëhen bashkë. Të ngrejnë zonin pak më tepër. Unë e për shembull, pashku në shkollë e kam mësu gjuhën shqipe me shkru edhe me lezu. Lezim e shkrim. Plus, kena shku në kurs, zotri Shqiptet Bala, që të librat me ka dhonë, ai i ka shkru këtë librat, jonë këtë pas, gjuhën shqipe për huaj, po na nuk jemi huaj, na jemi shqiptar, po tash edhe i falenderoj qeverisë të Prishtinës pse 15 persona në shkollë me bënë kërkesë për mësim shqipe shteti ose qeveria i la dërgon mësuesin për gjuhën shqipe. Na çka duhet me bë? Duhet me bë çat kërkimin ligjore, me thonë që na jemi 15, na i kemi 15 fëmijë. Mi adhon drejtor të shkollës, edhe qeveria ja dërgon. Qatë mirin bile, në ka po qeveria i falenderojt. Po që ta, vizje do të një bo, do të me thirë, përshemë unë sot bile, kur dole jashtë, pak në balkon bile, po du me po një shqiptarëti me përshëndes, o, veli, ku je, o, kujtim, edhe e përshëndesi. Kujtim kostumin e kam shokë në Gjilan. Po më vjen me në të folë. Po me shumë shqiptar, në apartment tem do me po në shqiptar një kojshi. Zdo të me haru shqipën. Për mos me haru, do të me folë zdo të me po atë praktikin. Edhe mi lezu këta librat. Qe, për shumë këtë librin që ma ka folë. Perla e perla të kursis. Doktor Ali Ilioze e ka shkru, ma ka folë këtë libre pej Prishtinës Lavdim Dashi, i falendare. Që shtë libre do të mi lezu, do të mi këshyr ata televizionet, për shumë rrët e kjen, do të mi këshyr TV-shien, do të mi këshyr që rrëtë bjen ma kolaj, ata serialet, për shumë, së du me bo reklame po, që ajo më ka romen, që ka ka shpija, për shumë, që jo serialin në vjen ma lehtë, se në, edhe ti pësher, kur të flasëm Shqipën, e flasëm Shqipën e vjetër, po i përdore da fjare të reje, po pej printave, qka kanë mësu, atë gjunë e vjetër e kanë mësu. Po, në zhvillim duhet, se gjua po zhvillon, po ndryshon, që të fjarët do të mi mësu, se, për shembol, une të i këshyru të kjenë, do fjallë ato që ka i herë 30% nuk i kuptoj, ka i herë 90% e kuptoj. Po që të serialet i kuptoj, edhe programat tonë i kuptoj. E kemi qatë dalimin, do në thonë, nuk është problem, po nështë është një shembol i mirë, të e forë Shqipën, e mënë me kërë jikonë në fshatë tonë, nëna jemë së të kuptoj ke mirë. Ti o do ke me forë Shqipën ma kadale, avash. Me dialekt Kosovës. Me dialekt Kosovës. Me dialekt vjetër. Pse e kuptojnë vetëm dialektin e Kosovës? Pse s'ka zhvillu trupa? Ma për para s'ka posë. Po tash krejt i kemi mundësit, krejt televizion e hap, i këqyr, krejt ata kanalat, serialet, filmat, shqip. Qka ki qërë ki tash ndorë? Qëta, për qëta duhet këta me ndëgju për zemrës që me zhvillu buhen.
me përparu, jove veç qysh je nom. Oshtë mirë, gjegnisht, sigurisht oshtë gjegnisht. Do fjale, unë i thoshe nënës bile, pse këtë fjallën të përdur gabimisht, ju të qëtoj dhe në mësu për i nënës e babës, për i babë gjyshit. Ama këtë fjallën së përdurin. Unë pastaj e mësuva që këta fjallët janë gjegnisht. Po. Pse i nga do, pse për shumë nëna jam në ditë, ti to forës të kuptoj kë, pse shirë rejmë e rogjes, du me përmen po. Gjuha që flasim ne në Shqipëri është gjuhë letërare. Është gjuhë letërare, po. Pra, para 100 vjeç, njerëzit s'kan pas as gomar me hyp, tashti hypin aeroplanit. Tashti? Po, folim gjuhën para 100 vjetësh. Ja, do konëzoj si mu mat. Por, Serkani ka një metod edhe shumë të bukur që i mëson fëmijët e tij me fol edhe me shkru gjuhën Shqipe. Këtë mund të ndiqni edhe me reportazhin që është në dokumentaret e mia me familjen e Serkanit në fshat, mund të shikoni me imësi, por letë në thotë edhe Serkani, se si e mëson djalin e ti me shkrujt shqip. Ti djalit e kam pase i jep me shkrujt shqip, po ku i ja ke vana ta shkronjat, ku i ka bo? Që tu, përpore, frigoriferit e kom, krejta ta shkronjat, pa? Katal, katal, i thash, mësovu pak, i ja ka njës me mësu, që tu bile, do magneta. Prit magnetin ta shikoj. Ne mirë ma ka tërgu për Prishtinë dhe zërë se haroj. Ja pra. Po. Serkan, ti ke, sa herë ke shku në Kosovë në Shqipëri? Une, dy herë kam shku. E, herën e parë 2001, edhe 2013 që shurë. 2001 me këshkove? Une, jam kom të punu në Kushadasë, vend turistike, edhe atje kom bjot një shqiptar i Kosovës, emri Nizir, po se kom halve emri, po s'kena lidhje, atje s'kena pas telefona, edhe ka kalu koha i e kom hup numre. Nejse, me ato, a i ka pas me shku në Kosovë, une me ato shkova, e to këthy, vetëm një më këthy. Me taksi, që i në shku deri fshati Miradije për me, bashkë në shku, atje i në do edhe njëherë se kom po, atë në zirën. Më kalëzo, kur ke shku për herë të parë në fshatin ku ka lejë gjyshi, se ju kanë të regu pra se këtu në Turqi, në përgjësi të vjetrit, i flasin e familje dhe i thonë që fshati ynë është kështu, kur të futësh në fshat është një rrugë e tilë, është një qesme, shpia jonë ka qenë kështu. Atë ka pas të regu gjyshe ty për fshatën e për shpinë, edhe kur shkove në fshat, a e gjete shtëpin ku ka lejë gjyshi, a mund shkove atje, na të rego pak si e ndjeve vetan. Okej, okay, so për di, po ju të regoj. Une, i kom pas 11 vjetë, kur ka vdek, bab gjyshi jam. Gani Zabeli, ramet i pas shpirti, ka vdek 1992. Po ne, pe atina, s'ko mujtë më mësu shumë. Aj, që i ka mësu të krejt senet, babes, që i ka mësu babes, babon ka të regu. Po, që i ka më atë agjen, bërgji, Faretin Aktash, më thonë Faretin Zabele, aj, unë ka mësu ma shumë për shqiptari. Jeton në Bruxelles. Aj, tha, une 95, kam shku në Kosovë. Me djallin vetë, Skenderi, është djallin e Vëtëstem, është patrioti maj mal i Bruxellit. Jo është që Servadiku, është maj mal patrioti Skender Zabeli e përshëndesi, pej i zvijet. Ata kanë shku dy persona, në kohë Jugoslavis. Edhe kom të regonë në OGM, unë e kom shku në Zabel, e kom gjojt një plakë, e kom të regu për babën të, a i ka thonë, une e di babën tonë, se e kom posë qokë. Baba jëtë e kam jelë qëtë lisin e shenves, që është të ishtë allë gafim se kom, edhe bile u gëzu aqa jam shumë, që e ka po atë lisin, hale gjallë,
qatë vend, edhe 200 marke ja ka falë ati nga plakot që, kur ki mundësi, kur ki kohë, qatë lisen, mos e haro me vadit, me ujit. Edhe për atë ujit, tu e vet, e kanë gjithë kusherit në fushë Kosovë, e mira dhije për me. Bravo. Ule, për atina e kumësu që kemi kusherit në fushë Kosovë, edhe i gjitha. Herën e 2013 qërshorë, kam shku me nusën të me dy fëmi, me aeroplan kena shku, atyre dy javë kena qenë, me një të te kena bu pilonin me shku Piranë, Durrës, atje dy ditë kena banu. Pe atu i te kena morë bilit në autobusit, ka Elbasani, ka Struga, Gostivari, Tetove dhe Shkup. E Shkup kena banu pak. E, një ditë kena shku në Tetove, i kom po ata venat mira, edhe atyre mësova që qendra e shqiptarizmit ku ka Tetova. I përshëndes e kajtë të të hartë. Hajde përshëndetjen të top. Patriot të mlaje, ambe. Nejse, rahmet i pas shpirti ata që kanë luftu në qeke, kundra shkive, se edhe ata Maqedon nuk jo një hajrit. Njojtë se sërbë. I kanë mirë drejtat, i kanë morë, i kanë shkollat, i kanë deputetat, ministrat, Vetëm duhet punojnë drejt, vetëm duhet punojnë drejt e të mbrojnë të drejtat e vetës. Të punojnë drejt, se mos të harojnë kryptarizmin e majnë gurbeqart, do më thonë mergjimtart e majnë. O që ashtu? Serkani gjithashtu ka vajtur edhe në Tiranë, po nuk ka ndejt rehat, se nuk mund të ri rehat, Serkani, si që shikoni edhe kërfleta i lëvis, se ka shumë emocion, por ka një zemër kaq të madh dhe ka një patriotizëm kaq të madh, sa me të vërtet, unë kur e kam gjuhë për herë të parë dhe e më njof me ta, ngella edhe për e shikoj e kështu s'mu besonte. Ka shku, ka zbrit edhe hoxhën prej minares, që i bon e hoxhës të në Tiranë, o Serkani? Te sheshi Skënderbeut, që është gjamija e moqme, Gjamija e Tembej. Po? Ati e shkova në kohë drejtës. E thashtë fëmive, jo prit në këto. E une po vijet dhe të falë në mazin drejtës. Ani tha, gruja, na po të presim qëto, skajtë, sa hatë kulles. E une hina, 10 minuta, o konë të e kënu Koranin, e hoxha, për parën, pjenë. Pas të e në koha, me thire zonin. One, u bona mak, erdha qendere Shqipnis, njëna në gjami edhe pa thire zonin se ljo. Për këshire, një djall, shkojte mikrofoni, e murë në dorë, u kohë tëmë të e thire zonin e preka, i thashtë, më falë zotëni, bon me thirën e zonin, Tha, ti kush je? Më të pari tha, a je për Kosovët? Po, për jare me kam Kosovët, po, ka marrë për Turqijës. Qysh për Turqijës? Ka Turqija, a je për Kosovët nga Turqija? Babgjyshi jo, ka orë nga Kosovët, ka vendosë në Turqijë, une generatit 3, kam linë Turqija dhe je marrë si turistit, si turist. A bërë me ti? A dim me ti? Di! Ai s'ka besu që e tiri nashta ka menu gabim bërë majgare të bubon qëtë kërre, i thash qëre besom ti mu, unë e tiri e zoni edhe në përshqi kam tiri e zoni ai një njeri erdhë të na pëse s'pe tiri e zoni për thot ej, kjo i tha përgjith dhe kjo njërë pëtën me tiri e zoni ai tha mu ti kësh je po do kemi aspegu edhe atina Ai tim Pjetër kohë vjen atjere ti se zbesojshë a këmë thira a s'këmë thira po bon hajgore qka u mos tjefte po të njohëm e s'po të njohëm kush jeti one o këtheva një dy hopa
Tani ai plaki. Ha, hajde, hajde. Hajde. Hajde fyre. O të të avata, kam posë frek. A kam e thira, s'kam e thira. Unë e mora mikrofonin, e thira. A atire u që ditë. E, thash, zbesosh një. Hajde, pasaj namazë, Allah kabul, Allah kabul, Allah kabul, të bo kabul. Falimbiri, falimbiri. Unë e nëjse dole jashtë të fmit, i thash njëmë se stem, e ndëgjove e zonin, si e ka thirë hoxë. Nusja po dhe, hoxë, shumë mirë pëzirëshin këtu e zonin. Unë e thira, unë e. Ajo ka menu që hoxë e Shqipnisë e ka thirë që të gjamiës. A, se ditë, e që shikoni, kemi shumë bresa edhe shumë bresa dhe me të vërtet unë me një nuk e di, me një knaqësi shumë të madhe duat i transmetoj të gjitha ngjarjet e shqiptarve edhe vizitat e tyre nga Turqia në Kosovë, por sidomos shqiptarët siç është Serkani brezi 3, siç janë brezat e 4, brezat e 5 që e flasin edhe e flasin gjuhën shqipe shumë bukur, e kërkojnë, mundohen të mësojnë, se këto janë një shembull për gjithë shqiptarët dhe rinin shqiptare që është kudo në botë. Nga Serkani kemi shumë për të marrë, por i keni edhe një gjizimin e tjetër siç thash, nëse Serkani don nga vetja e tij të na tregojë diçka tjetër, patjetër, nëse don të bëj përshëndetje. Herën e dytë, me familje, kur kam qenë në Kosovë, në aeroport, ka zbrit aeroplani. Para njëve, kënë konë një grup o konë, pe Turqinës, po nuk dishin Shqip, edhe Anglisht. Kur tja kanë zgatë pasaportet, për kontrolim, polisi për kontrolim, për pyjtë, sa ditë, kemo nejtë në Kosovë, përsa kja orë në Kosovë, kur kemo këthy për Kosovës, i pyrë këtë tjerave. Nëjse, ka onë vremi mu, one jazgate 4 pasaporte, pasaporti jenë, nusës, e 2 fëmi, i murë policia, e për kontrolëm. Pasaporti Turqisë, për qërë emni, se në kam bëj emni Aktash, dhe në shtetësin tërk, e tha, ti, anglisht, jam i si më folë, unë e thash, që, një minut, zotni, ti maspare, qëshje, a je mirë, a për lodhe, shkallëzëm, a njere më që ditë, policia, o thotë, shqip, për qërë pasaportin, për qërë, emni, emni, tërshesht edhe për më folë Shqipën me dialektin e Kosovës. E o që di, me ka e ti, unë thamë. Unë i thash, pej Zabinit, që Zabinit, qëtu, hajt për burë, hajt, hajt ditën e mirë, hajt, të në mirë, o që di. E pasaj, mas dhjavë, kur këna shkua për në aeroport, a për gjithasht pasaportat, në polisi murë, e për këshyrë, a i pa folë, unë i thash, maskore, me hire, i thash. Qëshin a i një një, a u lotë, polisi për më shqyshë, heç pa folë, pas një fjarë, thash. O, zotë, kjo djarë sa mirë, se pas ka haru Shqipën, o, zotë, edhe ti mos në haru. E da i tha, falimderit, që bravo bre, që se paske arru edhe pithot tjelave, qërë këtë jarë, qërë ka orë për qërësirë, që ka linë qërësirë që për forë Shqipën sa e bukërë. O e thërë, normal, e kina fshatin, e kina nonën e bapër. Automatikisht për flasim Shqipën. Po, Serkan, jo vërë së vetë, po edhe në familje të gjithë e flasin gjuhën Shqipe, nuk flasin turqisht fare, asë babaj vetë, asë nëna vetë, flasin vetëm Shqip, edhe familjeve po emison Shqip, pra gjithmonë të gjoj këto që thojnë, po asimilohen Shqiptarët, po asimilohen. Ai që ka dashtë asimilohet, asimilohet edhe në shpinë vetë, edhe në vëndin e vetë, se i asimilohet zemra. Por ai që donë, e përjeton gjithmonë dhe nuk ka nevoj për asë një gjë tjetër. Po, kemi nevoj për Serkana, kemi nevoj për shumë Serkana, kudo? Falem dirë, një keq kuptim e kom po, e kom në gjumë në Kosovë, nashta
Kisha mujtë me ndëgju edhe në Shqipëni edhe ka trojët e shqiptarëve në Macedoni. Qka është keq kuptime? Është qeveria Turqis, po jo asë milion në Turqi. E une për thomë që jo une, baba jam biles ka orë për Kosovës. Babgjyshi, kërri ka pas 12 vjetë, ka orë jetim nga Kosovë. Ne, se ka në haru Shqipën, edhe shteti Turk nuk në ka asimilu. Kur kuna, kur heq nuk i ka thonë që vetëm turqishti në folë. Në kalon liresht që dhe ngu fënë, i falenderojmë shumë gjithë. Nashta, na të ishëm kojë një tjetër qytetë, një tjetër shtetë, për shambu, na të ku, 1927, kur ka orë, qatë ku, bab gjyshi jemë, jo në Turqi, po të shku në Amerikë, të shku në Gjermani, të shku në Egjipt, ose Suedi, nuk e di, në Australi, në Zelandri. Na sigurisht kishëm mujtë me ditë ka që mirë Shqipën. Të na kalon liresht qeveria. Kur na kalon liresht, na e ka na flasë Shqipën. Po bilet tashtë, po na lenë me morë mësimin gjuhën Shqipën në të shkolla. Edhe biletit në ma mirë, Universiteti Trakja, që është në qytetin e Edirne, ka atje një fakultet gjuhës Shqipën. 4 vjetë, edhe e kom një shok bilet, përshëndjesi Giraj. Ha, Giraj! Po, djallë zotëri është Giraj, po, po. Serkan, shumë falem në derit. Më falë, po që ditë në Giraj nuk është shqiptar, po ka shku po. Me studiu në Edirne, me gjuhën Shqipe. Po edhe e fletë shumë bukur gjuhën Shqipe dhe është djallë turk. Shumë interesant. Unë nuk e kom ditë derit, hajtë unë ka thonë që unë nuk jom turk. Nuk jom shqiptar. Unë të pika 4 vjetë me studiu në fakultet për gjuhën Shqipe. Shumë interesant. Edhe kishëm shku, sa e bukur, ka shku për një provim në Ankara, me kaluat provimin për gjuhë huaj, a i ka shku për Shqipë, edhe vlavi jam, është ushtar, Ramazoni jeton në Konja, një vlavi kom një hatë ato për një, a i një më për platje, një më bo shok, edhe a i bile ka që ditë, 4 vjetë, mos me konë shqiptar, edhe me shku atje, me studiu, shumë interesant. Po, Serkan, shumë faleminderit, na bo për shëndetje, pra selam, ke gjithë miqtë tuaj edhe në fund në kënosh i këngë. Para këngës, jo në shumë këngë, nuk di për një me, atë këngën fillim që e kam kënu, qatër fjali, di, sot është dita disa boletinit, po. Edhe ju e dini ma mirë. Po, prandaj po duhen të sot. E këngë në WhatsApp, është grupi lidhja, më falë, dhe gjë më sfore, lidhja e rinjës shqiptare në Turqi, këta i jemi kretë shqiptarët e Turqis, e majmë shqiptarizm, unë e jo mirë kër është mirë Shqipnia, është fjallë i saboletimit. Me respekt përkujtojmë 25 vjetorin e vdekjes se i saboletimit, një nga themeluesit e Republikës e Shqipërisë. Kur se harojmë, këtë herojmë. Bravo, Serkan. Pra, pikërisht, thot, unë kërkoja Serkanin, edhe doja pa tjetër që të lidhesha me të, sepse po t'i japim ne përshëndetjet, po t'i japun, ose dikush tjetër si unë, është normale. Po t'i theksojmë të ditë të caktuara ne, të veçanta është normale, se ne jemi shqiptarë që jemi lindur në trojet tona, kemi studuar atje, dhe pa tjetër që duhet t'i dim, por nuk doja të ja cilësoja, se po prisja që ta thoshte, sepse Serkani nuk i haron edhe nuk i kalon shumë letë këto gjëra. Dhe e kam sinqerisht që në WhatsApp nuk kemi folë për këtë çështje me ty, Serkan, por i ndjekin vazhdimisht ditët e luftëtarëve, të heroinëve tonë, të figurave të shjuara shqiptare, edhe i studion jashtë mase. Serkan, je i maniqëm, Serkan, s'di çfarë them tjetër. Më falni, du një përshëndes atë këngëtarë që s'na kanë haru. Në kush jemi shqiptarë të Anadolit, se fjale vjetër është Anadoli. Anadoli është pjesa e madhe Turqisë,
edhe Trakia është pjesë në Evropë. A këngëtari Shaqet Servadiku që i ka shku, që i ka shkru do kongë për ne. Apo, atë kongë në turqisht unë ja kam përkthyer Shaqirit kur e ka shkruajt. Qëret e Berlinit. Po, shqiptari janë për shqip në klasë. Shumë e du këngëtarin rap. Goldak. Goldak. Po, ato shumë e du, shumë i patriot, i madh. Maruaj nën këtë flamur. Komandon potret Lugina, ko jeti ma i mire vla, bono bashk një hero trima, se armiko best nuk ka. Falemi... Shqiptar, bashk, bashk. Falim deri Serkan, natën e mirë. Natën e mirë, une ju falendroj nga zemra. Falemi deri gjithashtu. Faleminderit Serkan, gjithashtu edhe unë të falenderoj në emër të gjithë shqiptarve, të gjithë miqve të mi, të gjithë atyre që po na ndjekin. Faleminderit edhe tek familja juaj, tek nëna, tek babai juaj, tek prindërit tuaj, edhe të gjithë fshati jeni këy që e mbajnë aq bukur gjuhën shqipe, që jeni kaq të lidhur me njëri tjetrin. Edhe faleminderit për ty që çdo ditë kur je në fshat, kur del në fshat, të gjithëve i fol shqipe i thuam mirëmëngjes i Orbac, punë të parë Orbac, si çkadoi dita sot Orbac. Pra të gjithëve i përshëndet në shqip. Natën e mirë. Natën e mirë. Tung. Pra, mish sonte, me të vërtet në ishte diçka e pa pregaditur me Serkanin, se si që dini kisha intervistin më përpara, që bëm, që u lidhem direkt në Australi ma si Demirin, por me që ishte sot dita e përkujtimit të madhe disa boletinin e... Doja që të lidheshe me Serkanin, me gjithse a i ka edhe nënën e vetë pak të sëmur të shkuara nënës e ti, edhe nëna ime sot nuk është shumë mirë, edhe ajo është të sëmur, por me gjitha në të në këtë ditë, unë doja të lidheshe me Serkanin dhe të njihe edhe ju me rinin shqiptare këtu në Turqi, me patriotizmin e tyre. Këto pa tjetër që do t'jenë vazhdimisht non-stop, sa nga një herë me familje, nga një herë me të ri, nga një herë me vajza, nga një herë me aktivistë të ndryshëm, dhe gjatë kësaj korone, pa tjetër që këto lidhe do vazhdojnë, ashtu si që vazhdojnë edhe incizimet e mija në familje shqiptare këtu në Turqi, sepse çdo të shtunë dhe të djelë më duhet të dërgoj programin e RTS, dhe çdo programi që bëjmë shqiptarët e Turqisë, gjithashtu RTK-ja jep vënë në faqen e tyre sociale dhe TVSH-ja çdo të shtunë dhe të djelë shfaqen. Kërkoj ndihmë dhe përkrahje nga ju, sa më tepër shpërndani videot që të krijohet lidhja sa më e ngushtë në mes shqiptarëve dhe klikni në YouTube, subscribe, më harroni. Faleminderit. Këtu është ora 11 e natës, natën e mirë, gjumë të ëmbël dhe miru pafshim.